Lorenz, si është atmosfera në skuadrë pas startit me fitore në sezonin ri? Ishte shumë e rëndësishme të fillojmë me 3 pikë, luajtëm mirë dhe morëm atë që dëshironim, për ne mbështetja e madhe ishte publiku, të cilët i falenderojmë. Natyrisht starti me fitore është i rëndësishëm gjithmonë, për në vazhdimësi për rezultate pozitive. Të dielën kemi ndeshjen e parë si vendas, presim Rabotnichkin e Tetov. A është e gatshme skuadra të merr maksimumin nga ky duel? Më në fund kthehemi në Tetov në ndeshje zyrtare, dhe jemi të motivuar për të bërë më të mirën. Rabotnichki është një ekip i mirë, i cilin e respektojmë, por ne jemi Shkëndija dhe shkojmë për ta fituar ndeshjen. Ti bëjmë detyrat tona, se kur i bëjmë detyrat tona jemi më të mirët dhe shpresojmë një fitore.